3, 2, 1. Jo, birë, ty shenica, po bani. Qysho ban, ti tuk të në një loj, jo në bashkë me nënin. Dojo, të dhe, i pari, do më thonë, po manë ma shumë sene ndurë. Do më thonë, tjetëri, ka me mu sa ma shumë sene ndurë, atë në tropë në sene, do më thonë, që të pjesë, në kryu, atë në krejtë, ndurë. Edhe një sen që i bjenë të tokë, automatikisht ku. Edhe në majtë, këtë vitë e kena me dënim. Qa dënimi? Yes. Qa dënimi? Do më lojnë ja të rrua dënimi që është, që që që? Unë një patu, në zgudzaj me unë këtë lojnë. Që që që? Do më lojnë kushe e pare, dhe më zarë zërë? Unë më pështë që të dojtë i dekë. Hale. Pa shqyrë të që përshko ma shpejt. Që me thonë? Për dënimi në ka thonë? Pro njës, pëvojnë me time round, dhe? Më tonë, 2 minuta i kena fore, me mush, sa ma shumë duore, me majt. Edhe me rezistu për 2 minuta, mos me ra asë një sen to. Por nëse bjen që ato për 2 minuta, atër pu. Ku që të cilë në rundin e vetë, edhe me qytë të përftan. Let's go. Pusë në një, 2 minuta, kem ko, me rezistu, para në sen to. Kushe, kushe, me qytë, kushe pari. A po në me zhjelu në unë përdu i pari me qytë të senet. Për me? Po, po vjen. Po vjen. Shkojnë. Në më thonë, tajmeri kur dush? Kuj që një, shkuem. Tajmeri është... Start. Bro. Bro. Qarë, bërëndita. Djenë, dhe bjenë topi hu. Që të bërë? Hajtë jo shuzoni me bërë tajmeri, se e bërë 2 minuta. Në bërë më shumë. Jo të bërë. Ja, dhe pak. Okej. Okej. Okay. Rritasht në shumës. Po upë ko, po shkoj në mërhanë në temë. Start. Great. Awesome. Co ty mělo hub? Uvěj, když jsem stál, že tady, když jsem dole, když mám moc, že to. A šek mám. Minus. Ok. Co mám nic dělat? Co?
Kur të rinë masi që të dalën e... Tash... Kur të bjerë është... Jem të kaj në unë nëse... Okej... Qa më në qitë jetër? Shkuj... Okej... Kup ku e, zonë të sanë? Hupe! Hupe, bro! Qysh jo! Qysh hupa! U kryu të ronë sanët! Ja, ja! Po! Qështu ke loja, kur t'pinë sanët hup! Tra topi, bro! Të bro, ku t'kje që është dhe, a, ta moj, dora, ke! Ta shtemaj me t'i hek t'i lejesh! O, në kohë aty njerës! Me minuta! E, vizit, vizit, vizit. Ja, mama, mama, s'ashtu. Ok, njerët, jam s'u se dënimi është me qitë sanë. A nuk kjo është e përdojme, po da i me thot dhanë. Bro, shë jau pjesën në kushe ka përdojrë ta. Surprise! Se ja, bre. Se ja, se do marrë shpejt. Ku hejtër ku atë shkjela? Ta po jam i tjetër. Vërë shta po me drëma? Ajde, ajde, ajde. Uj, ja, ja, shumë është e forë që s'u me nëse. Ndo më thëmë, mesatarësht. Mesatarësht, këtë është. Këtë është majkë i lopo. Këtë është finë, këtë është. Ja, këtë është. A për e lëbërë që për të në po? Po për në tajë, më stani. Kuku. A tre. Dë, një. Aja, s'ke po. Ajo, hajde. Tre, dë, një. Me sa në rrësht, pa. A për një me atë këmbra shumë. Bro. Pese më dojnë më gjithë të... Lu në haza filanë, a po në dojnë me në kofë, ju, ju. Okej. A po në dojnë me në tonin të ne? Ja, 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 a dhe janë danger, danger zone. Pra kjo është dënimi? O, fërdhim, ja. Qa që vetë ju atë pëso që ka përshu, që kënë qeva për që lojnë lojnë tësh me shkurë, ta pëso që ta pak e shkurë, po... Ke, funny. Yes. Më thani, bëni follow në Instagram, i Carbioni, e kini linkin e Carbioni po në description, aty ka video 3, më thani që këshërëni. Dhe që ka, bënu pjesë, aqua family, që ani më i mangot, për më shumë video, peace!